U ka skaduar polisa sigurimit të veturës dhe nuk keni para të mjaftueshme për ta vazhduar? Ne kemi zgjidhje. Sigal, Unika Group Austria. Sigal Unika Group Austria vjen me ofertë të ri. Siguroni veturën tuaj me këste për 12 muaj pa shpenzime administrative. Mos hezito, siguro veturën tënde dhe mbroje gjepin tënd. Sigal Unika Group Austria. Tek Sigal Unika Group Austria ju mund të siguroheni në sigurimet shëndetësore në udhëtim, sigurimin e pronës, sigurimin e familjes dhe sigurimin e shëndetit tuaj. Gjithçka tjetër që lidhet me sigurim vetëm tek Sigal Unika Group Austria. Për më shumë informata na kontaktoni në 044-180-705 ose vizito Sigal Unika Group Austria në rrugën Brigada 123 në Suharek. Aty ju mirëpret operatori i sigurimeve Florin Beqiraj. Sigal Unika Group Austria.